Çdo muaj për vetëm 1000 lek, 4500 minuta plus, 90 minuta me operatorët e tjerë, 490 MB internet. Plus, siç ju akanda. Rreth 400.000 shqiptar kanë përdorur të drejtën e tyre për të lëvizur të lirë dhe pa vizë në zonën Schengen që prej mesit të dhjetorit të vitit 2010. Më pak se 4% e këtyre qytetarëve u është refuzuar kjo e drejtë për shkak të problemeve të tyre me drejtësinë në shtetet europiane. Pothuajse një vit pas nisjes së lëvizjes së lirë për qytetarët shqiptar në zonën Schengen e Europë, shifrat tregojnë për një ecuri normale të kësaj lëvizje dhe një respektim të plotë të detyrimeve nga qytetarët shqiptar. Liberalizimi i vizave nuk është përdorur nga shqiptarët si një mundësi për të ikur nga Shqipëria, por si një mundësi për të lëvizur të lirë për biznes, turizëm apo për të takuar njerëzit e familjes. Le të vazhdojmë të respektojmë këto të drejta. Të gjithë ata që mendojnë se mund të përfitojnë duke kërkuar azil në ndonjë shtet të Bashkimit Evropian gabohen, pasi do të kthehen më një herë mbrapsht, dhe pasojat do të jenë vetëm individuale duke u ndaluar atyre hyrjen në zonën Schengen. Ndërsa ata që ende nuk janë kthyer, të llogarisin kohën e mbetur dhe të mos shkelin afatin 90 ditë të qëndrimit, pasi në të kundërt, edhe ata nuk do të mund të përfitojnë nga kjo e drejtë për një kohë të gjatë. Respektoni detyrimet dhe mos lëvizni pa marrë masat e duhura që përballojnë udhtimin tuaj. Vetëm në këtë mënyrë, të gjithë ne do të mund të vazhdojmë të shijojmë lirinë e lëvizjes pa viza në zonën Schengen në Europë. Son. Atëherë, dhuroni dhe ju gjak. Shpëtoni një jetë. Çdo javë për vetëm 400 lek, 1300 minuta plus, 30 minuta me të tjerët, 190 MB internet. Plus, siç ju aga anda.